Людям, людям, редис, ставь техник ту был идея, сепсе ж топ. Дефтернат в топ димри. Ladies and gentlemen, here we come episode in a dom to Paskenar. Uga! Ti-am de preferență de toamnă, sub ocean, de fioc platin, elegant, pijat, etc. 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 E fundit. Kishte një prizhë para fundit për gjatësi.
Për gjithë më nëmë bëja dyshë, se ishë nëmëri një dyshë, kërë zhjitë e këllat e futbol, sa kërë zhjitë e gjithë më nëmë e kërë të tajme. Dhe që kanë të bëja dyshë dhe ishë një pesë, bëja dyshë? Dhe që ka e shtetë këtë duhet, si nëmëri. Dhe më bëja i gjashtë, që në cikla, se kisha një që ishte pusë me më, njeri nga unë njëra i donë, e kërë është të anyway, juve që a keni bërë? Që a keni bërë në një që të bërë? Unë ka një plan shumë që në do iki në sauna, do festoj ditë një. Po që a ke bërë, jo që a ke bërë, që a ke plan? Qo i gjithë kjo agresivitet? Po! Ka bërë plan, pra! Stella, që të qëson? Po e hapur? Qështë në ato? Zero! Zero! E kime mua! Kime mua pra nëjë. Kime personal! E kam e jetë, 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 se sa doja më të nera. Arrove ti ku po në Smackdown, këtë javë sa të botoja. Akira për para. Po bra, ka drejt. Ka drejt. Normale se po kishin. Po, ke bërë Smackdown. Ke bërë të Smackdown ishi atë bën afrojt, atë bën... Po, ka të Smackdown e ta të kemi parë. Jo, në faktu që të ishin, ishte papista me i femë. Ja, ka fjallë femë, a do t'i. Anyway, Istin, po që këtë bërë, më lalë? Po e që unë bërë një party. Për të ime ishte, në ishte e ishte aksin, aktiva po pasiv. Jo, ishte... Në entoral o para. Ishte dominant. Ishte dominant. Kush ishte dhe dominant? Para i konflikt do më thëmë një bodyguard aty. Spo më letë të rynte. Se pak ushtu ta... Spo më letë të rynte. A shipe! Spo më letë të rynte! Se ta shtë rynte! Nise ka qëtë dyshe bukur edhe ke letërsisë këti. Ka të minë në pëzishë. Ajo, su që a ime letërsisë që se ka kukë si në flistë të djene. Jo, pa, e ka fanë që pa ma kërë në bëja për tare. Aja ka bërë, e ka bërë. Nuk po më linte të hyja, dhe në i moment unë s'kisha prenotuar tavolinë. Plus që s'kisha as biletë, as gjithë, dhe më thëmë as gjithë. Ta marrë me qkome. Që tu kuptaj që Istini ka parë në drejtë. Do një menageri, thë atë quna, për jënë përsi ka. Të më dhe një parë. Të më thëmë kushe gjithë i grushtë në parë, ti apo ai? Nuk e dhe... Ja! Hapa kraun, pa aty më atë figë, se mora përshë. Se mora që që më dojë. Kërë hapi kraun, posa e pa fa diga. Diga një slavja. E di më shkësë. Shkojmë në reklama dhe këtë e mi pas pak. Buzqeshja të ngrë moralin. Kur buzqesh, i dërgon një mesazh trurit duke i thënë që çdo gjë shkon mirë. Buzqeshja të bën të dukesh më i ri. Buzqeshja është ngjitëse. Buzqeshja të ul stresin. Buzqeshja të bën tërheqës. Buzqeshja është gjëja e parë që shikojmë tek një njeri. Keoldent përmirëson buzqeshjen tuaj me staf profesional, teknologji të avancuar, klinika dentare Keoldent kujdeset për buzqeshjen tuaj të përditshme. Se po marrë dora, dhe marrë, do marrë leku. Ku do t'i marrë këtë leku? No, më do t'ja bëj leku. Jep me leku. Ladies and gentlemen, mori, këthem tu me paske nartë e pjesë e nëndë. Ha? Jo, jene episodi nëndë. Dhe pjesa e dytë. Bora ka një super tep. Është tem interesante, cilë e ka zhjetur vetë. Ne nuk nuk nga i ka tërguat. Jepi Bora. Parës nga tërgoj, duhet të përmjën rrasin. Jemi nuk. Hape, hape, të sfitoj të hape. Hape, alo! E, u kemi filluar, vla! Tet me nëmë të ishin! Ha! Ha! Kush ja ma në të emision? Tet me nëmë të më nëmë të dhe jetë! Kemi nga qa aplikantë të rinë që kërkojnë të marim pjesë të emision? Kush ishte? Përstove dhe? Një person i rrisi që ishte ndaja në kalua. Pra, si ishte për tja? Dhe përmend rasti në një... E le për jashtë, më të këtë ka parkuar! Në shkoj, vla! Jo, që dojtë, jo, zvja njeri, jo. Ora futa një brënda se gjitha. Jo, jo, do t'vje një. Jemi. E një pianisti i njohur botërisht, quhet Lang Lang, është ka kine, edhe është i njohur për trajnimin intensiv që mori nga baba i ti që në moshë të hershme, që 3 vjeç. Edhe qëfar më ndoni... Sa ba? 3 vjeç. Qëfar më ndoni për këtë loj trajnimin intensiv që i bën një fëmijë, do me thënë për prindri që i shtyjnë nga gjatë fëmijët e tyre, a me ndoni se kjo gjë është pozitive apo negative? Varet për çfarë shtyp? Në fakt,
sigurisht që i shtyn drejt një discipline të caktuar, mund të jetë muzikë, sport. Ideja është që ata po kultivojnë talentet e tyre. A mendoni se talentet e një fëmije duhet kultivuar apo duhet në fëmija në harres? Pra, po ky lëngua tani, për çfarë është truk? Po pra, ky lëngu piano. Për çfarë? Në çoftë se ai fëmijë ka realisht talent muzikën, dhe prindërit e shtyn nuk është as gabim. Në çoftë ai është futbollist, dhe ata çon për muzikë. E jo që është gabim, po ku di unë, ati sa për i ka shkatruar ëndrat e jetës dhe jetën bashkë. Donald, rrezikohet kur është fëmijë, koha që mund të kalojë me fëmijët e tjerë, ka edhe ca që heqin nga shkolla, që përqendrohen ligjit të pianit. Okay. Dhe ça pike duhet ta shtysh? Deri në maksimum. Po që nuk të ardhme, që nuk të ardhme, ta themi kur të shkoj 30 vjet, ai jetë perfekt në atë që bën. Jam shumë dakord për pjesën që kur fëmijën që të vogël e fut në një drejtim domethënë dhe shtyn që të bëj diçka, jam shumë dakord. Do të thotë që pjesa që 3 vjeç ai ka filluar të mësoj piano dhe nga shtyr e rritur me atë gjë. Por të jesh domethënë i apasionuar pas ku diun pas futbollit ose pas informatikës, pastaj të japësh fëmijës një drejtim, ta detyrosh të bëj diçka tjetër është shumë gabim. Po, marrë një sinë që juve keni parë një rastin e vërtet ose ju kanë ndonjë juve? Po, flasim, qoftë do flasim për Shqipëri atëherë. Shqipëri prindrit nuk arrin të kuptojnë për shembull se çfarë talenti ose çfarë potenciali ka për brenda fëmijës, se nuk arrin ta kuptojnë, nuk e di pse e kanë prindrit shqiptar këtë gabim. Dhe gjë. Dhe shtyjnë në shkollë, e çojnë një kurs ku diun kitare, pastaj çojnë një kurs violinë, ndërkohë që ai mund të jetë kështu, marrë një sakt. Dhe ke pas mund të ketë një talent për të bërë tavolinat më të bukura të botës me dorë, me vetëm me etikë ti. Ta them diçka ti më shumë që mendoj që mund të jetë bërë gabim nga prindërit e mi. Un kam qenë shumë i mirë në futboll. Kam qenë talent. Biles më panë edhe nga ekipi Partizan, kur kam qenë në shkollën vjeçare. Mos kam futur asnjëherë në kurs. Nuk më kanë shtyrë domethënë që të merrem me futbollin. Pasë futbolli është si shumë prindrit shqiptar, mos los me tope, ke mendjen të topi e le shkollën. Sot jam këtu. Po, sepse nuk e vazhdova ëndër, edhe për arsye të tjera shëndetësore që. Gazetar me parim. Ashtu e vërtetë. Në Shqipëri ndodhin shumë këto gjëra sepse prindrit tanë janë arritur në një sistem tjetër, me një kulturë tjetër, që baza e jetës për ta është puna fizike, jo puna mendore. Sepse ti për shembull je, ku ta diun gjeni për të shpikur një gjë, që ajo gjë që do shpikësh ti mund të bëj miliarde. Po mund të 30 vjet. Mund të doj 30 vjet, çon cigapo. Kjo nuk do të thotë se ti duhet të bësh punosh për patjetër punë fizike të rëndë. Si që ta marrë në shambër, që mua personalisht më ka të marrë shambër shko, se tjetëri punë në latë. Nuk do të mua, tjetëri punë në latë, se s'ka mëndë. Kjo s'do të që unë duhet shkajt punë në latë, se punë në tjetëri latë. Ti rri gjithë ditë në telefon, të qëni që alinë punë në latë. Po, përsi nuk ti vesh ati në telefon gjithë ditë, në tjetë duke punë me bitcoin dhe me bursa të botës këtu, përko që ata nuk i kuptojnë, dhe kjo është defekti... Po, te tema shtyrës fëmijëve, çfarë mendimi ke, Enea, që si duhet shtyrë një fëmijë që të arri më shumë? Dhe para punës, fëmijë nuk e kuptojnë asnjë se çfarë talenti ka, sepse në fillimet e jetës asë fëmija vetë nuk e di se çfarë do. Sepse është fëmijë, thjesht, se që ishte esti, ishte kalama, merë topin. Esti, nuk të bën fakti që ditë luash futbol, një futbolist arë, nuk është arë nga jote. Thjesht, kush të bën? Jo, shiko, ka thënë dhe, nuk e di një Einstein, nuk e di, të bësh një veprim, një mirë, të presh një rezultat, është budallik. Jo. Së është e vërtet. Të bësh një gjë 1000 herë dhe të presësh një të presësh një rezultat? Jo, të presësh rezultat të ndryshëm, vetëm njëjti. Se e bën 1000 herë të presësh diçka ndryshe. Ajo quhet jo budallëk, stërvitje. Po presësh një rezultat, është budallëk pastaj. Po se bën një 1000 herë për pritur njëjtë, apo për pritur. Po se fili futën në fushë të fitoj. Shiko, gabimi që kam përprindrit tarë... Shiko, futën në fushë e që të humbi. Shiko, gabimi që kam përprindrit tarë, ishte që domethënë që drejtoni fëmijët drejt mjekësisë, gjykatësit, drejt, domethënë ato që kanë qenë në treg në atë kohë. Por harrojnë që fëmija mund të ketë dëshirën dhe pasionet e veta, siç kishte. Po prindërit gjithmonë më kanë lënë të zgjedh atë që ç'a dua unë. Po. Ne që dashur. Prita ti do dal. Donjëherë mendoj. Po ka dalë Stelina. Po ti dalë. Ja, do njëherë mendoj që zgjedhjet e mia mund të jenë të gabuara, edhe mendoj njëherë pse nuk u shtyn drejt një drejtimi të caktuar. Po zgjedhjet e tua. Po tani më lën keq, mos më lën prapë keq. Po si do të thosh ti ndryshe? Prindrit duhet ta diktuar dikush tjetër. Prindrit nuk duhet të lën prindrit të shkosh në përdrejtime ku ti ke qenë. Por prindrit duhet të fokusohen në çfarë, sepse në rastin e Istinit, ta them. E pan që ky po luan futboll, e ka qenë futbollin, do të thotë që ky ka diçka, po nuk do të thotë që ky duhet të shkojë të lozë me patjetër me Real Madridin.
Mes këtë dërgërë në kosh, së më rrëmë në kosh, së më rrëmë në kosh, së më rrëmë Ata në që se do fokusoheshin, qik të istini, që se do të ashtynin qik më shumë, qik më forë, do të aqonin kurs anglishte, si për shok të tjerë, ose në kurs gjermanishte, kurs matematike, që të përmirështon për nërëtën për vit, do të aqonin për futbol, kësot do kishë nevoj përshamë të vazhdojnë për gazetari. Kështë do ishte duke marrë, ku ta dihëm sa paguajt e ku bani. Do ishte duke marrë. Fjalla bje më pak në Shqipëri, do më thëmë. Mora shumë, do më. E kam me gjatësi, bro. Ta shi ajo është punë gjatësi, e lo. Së s'ka me pero për i gjithë. Të shini si disa mënyra që, do me thëmë, fëmijët ishtu shumë shumë drejtimin e duhur. Në disa mënyra? Të shi për fëmijën, qëfar i pëlqen, ku është i fokusuar? Pas moshës 10 vjeç. Dhe çfarë ndërroni? Edhe çu mund të jetë i vogël. Kur vajta 10 vjeç i flisja 3 gjuhë, kështu që fëmia. Prindërve, ndaj skuptoni. Shiko, që ta kuptosh një fëmijë është. Edhe ka që fëmia fit shumë që në moshë më të hershme. Shiko, që ta kuptosh një fëmijë është i prerur për muzikë, kuptosh shumë. Ai kur vjen 10 po afro pubertetin dhe pastaj ato hormonet do janë ngatrojnë gjithë trurin, kështu duhet të. Hormonet kanë bërë çaf gjithë. Ti ke pas mësove 3 gjuhë 10 vjeç, s'bësh. S'bësh, do harroje. Do të them tash sa ditë? Qëta të janë tërë? Nga 10 vjetë deri në 20 e? Ti është një truri, kaqë. Ti e ke mësuar të 4. 12 vjetë e kam mësuar vetëm një gjurë. 10 vjetë kam mësuar 3. Po se fëmije, truri fëmijës këti të tjerë zakonisht. Pra naja, unë teksoj që ajo është i periud në cilin ata duhet marrë një drejtim caktuar. Duhet kultivuar sa më shumë. Për dija ima është, kush ka qenë gjua e fundit që ke mësuar? Japonishtja. Dhe jo japonishtja. Në japonishtë e ke mësuar në 10 vjeçarën e parë tjetës. Unë s'pash që dija për të. Po t'i lepëtë në japonishtë para dhjamë, në në lezojë. Letoj, t'i lezojë. Se dikush e ke shkrojë të ratë, se shkrojë. Se lezojë 4 vargje të të qepi. Po, dikush e ke shkrojë të ratë. Për shumë, unë t'i të këndoj edhe një këngë në frëngjisht, po s'di frëngjisht. Në e këndash? Në Unë më gjithë, jam gjithë në buqë të lirikës, në përëndë, vargjët komplet do i bëj kasap, që asë në buqë. Që përda? Pra, si me ndonë, duhet të shtu i fëmijit, prindri, me zorë, pa zorë, ta marrë plecë, kështu të aqoj, por jo në drejkimin e ka puar, drejkimin e duhet. Duhet të shtu, por të jeti sigur t'i vika do përshë. Ta supportaj, ta supportaj. Duhet të supportaj. Unë me dojgjë dhe fëmija duhet shtu, është edhe ushtu një Ja. Unë mendoj që duhet të shtyrë fëmija, të shtyrë fort. Që ose e kuptojnë që përshamu është muzikant, të shtyrë fort. Këto dy konceptet kanë dy mënyra, njëra është free range parenting, tjetra helikopter parenting, zakonisht që është mënyra se si prinderon. Njëra është le bëje të fyje qafën bëj qatë doj, tjetra hajtë keqe mami të qoj për futbol, të qoj për njërën për tjetërën. Dhe helikopter farëndik, të qoj mami atje, kujdes mos vritin shkej që i mami, kujdes mos dushkë, hajtë qoj futbolor në 5 deri 8. Jo, unë po sem që t'kish ndikim të fort prinderor. Nuk është ideja ti do i thosh ati bëjtësat duash, njëri duhet këtë kufizime, njëri duhet... Po se nuk duhet këtë një ndërtimurje, mërë. Se pëse ne kam ime ekstreme, ti jeme ekstremista. Dhe po klasme ekstreme, dhe. Por jena të tutë. Pak dhe me i bo. Shkojmë në publicitet e këtemi pas pak. Realiteti është i mërzitshëm. Ndaj njerëzit kanë ndër të udhtojnë, të arratisen, të hapin kratë e tyre dhe të ikin në vende të panjohura. Fly Travel ju dërgon në vendet më të bukura në botë për pushime që nuk do i harroni asnjëherë. Me Fly Travel Agency shkoni ku ju çdo imagjinata. Ladies and gentlemen, u rikthejmë këtu dhe pas kënë arte pjesa e tretë dhe kemi një tem interesante cilën dhe i prezentoj. Stelina, Ylli Jonu. Azat. Tema që kam zjedhur unë është çfarë na frikëson më tepër. Po të rëzmo. Pjesë personalisht apo përgjithisht? Atë si duash ti. Kur thonë personalisht. Që një fjalë që 22 vjetë ka frikë nga rësira. Jo, çfarë po? Merr me gjëra të vogla, tash kam frikë nga gjarpët, kam frikë nga arsyeja, kam frikë nga. Ora, çfarë të frikson mund ta lidhësh me gjëra të tjera përveç kësaj? Mua për shembull nuk më frikson shumë tani këto pjesët e jetës, mua më frikson vetëm pjesa e familjes. Po pata kam rregull, mua s'më tremb asgjë tjetër. Asgjë. Më intereson asgjë. Vdekjen e kam shumë, po mos kem shqetësimin që si i thon pas vdekjes time, lart shoft.
Mirë, ashtu siç do ta thosh tani shoku jot. Të tremben në spital që po të çan. Si do të bëj kesh familjarët e mi, normalisht do të kem frikë dhe kjo po. Kështu s'më intereson fare. Po pse ashtu do të intereson? Si? Ashtu do të intereson? Kam pra pjesën te familja, ajo më intereson. Atë kam frikë. Tani po. Vetëm ajo më frikson. Ne atë fakt të frikson më tepër për ty. Ti je pashok. Ti je pashok, pashok. Ti je pashok. Pashok. A, pashok, pashok. Pashok. Sa do të thosë atë padunsa po. Pashok, pashok, je kysh më biseksual. O dhe le gjithë të pu... Do... Njërë ma njërë. Kapinga dhe fëmija. Po, ose dhe fëmija. Po pësa? Pse, po... Do në më bitë para jave bashkëve? Po, do. Pim kafe? Jo, së shimë para njërë, shumë t'jam, po... Pas ka galuar shumë kohë që duket para njërë. Pim i kafe? Po. Qam halët? I qam. Folëm për atë. E ti kërë të zyshëm, ne? Jo të zeksit, po zysh të muzikis. Shkupe. Qa më halët? Vaga më shpi, më duhe që më në hëtë, Allah. Po? Po? Gjeti psikolog falë, është normali. Kjo të regonë që unë që paske të që ajo. Po të kishtë të akuar të një shoshi, si të kishtë më bërgjumë. Kush ka nevoj të qaj halët e pres të t'jam duhe telefonit të tashme një komente kur t'ali episodit. Unë me i kafe. Vetëm 29 euro ora. Vetëm për 5 euro ora. Sa? Me liru për 5 euro ora. 5 euro, po sa e liru. Me një kusht, pagon një nga kafe, da? Se si pagon një nga. Doli në origjinë, doli në origjinë. Pra, ty të trem të frikson më shumë qëndrua nga vetën, në? Mos kesh një liru. Sepse ti e ekstrovert. Të mi mirë më shok shumë, po? Po, ta shumë. Ty bora të... Jera kumëtimi. Ja shoj, je ke shënuar. Jo, madal, i ndoja, ai i më seksual. No. A presim pak fjalë. Unë person shumë të humb kontrollin, domethënë. Prandaj jam një tip që i ndi me dëgjoj dhe kam gjithmonë plane gati. Së fundmi domethënë jam humbur shumë edhe nga aventurat e Julit që edhe un pak më aventurierë ta lëshoj kontrollin më shumë. Edhe është një gjë që punoj me veten time. Po mendoj që përgjithsisht shumica e njerëzve i frikson se do dështojnë, i frikson se do humbin, nuk duan dalin nga zona e komfortit, apo fjalë. Ka frikson çfarë shtrihet për te. Je dhëur ndonjëherë? Po. Një herë nuk kontrole. E humbi. Edhe kur jam dhëur se kam humbur, e kam ndier çdo gjë, jam bi konsciente për çdo gjë që vërtet. Nuk ka patur alkoli, nuk vja deri të më zbus në dërgjegje. Gjenin e vetë dhije. Ska alkoli që të zbus në dërgjegje. Gjenin e vetë dhije, se përdoj fjene ka buar. Vetë dhije. Vetë dhija ime është ashtë i lartësuar, sa dhe alkoli nuk që të thonë. Wow! Vetëm amfetamina me të përma kësaj gocë. Se që tha e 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 se që Plakja nuk është një trepë, nuk është një trepë. Plakja e në dy gjëra që si shmanë kjo është që. Po, e shmanë njërë me tjetër. Po, e në trepë edhe humbja e njërës dhe të dashur shumë. Jo vetëm të vdesin, po edhe të më largohen shumë. Që mos pike ma për vetës, më trepë. Interesant. Ose me i frikë tjetër? Ta thuesh. Kam patur frikë, dhe më thëmë, kur të kapi babi për ose plaku, për e parë të pije cigare. Një pëtje ka unë. Po. Ke të kërë në restigarë? Po. Asti se ke kapur. Asti se ke kapur. Në kohë që kjo ka qënë një nga da. Në asti da thamë në qëmë. Mas pi cigare, ja cigare, në shumë të unë. Po të dështë në eksperienca. O, se kam kapur këtë që në eksperienca. Më fërë ishte moment që ishim në kafe. Unë me shumë tim, jo tim. Po përinim, tre cigare. Ishte fillimet. Universiteti, së... Pesin ekslips. Pesin ekslips, ose një ditë mori, si që... Gjimnazin e bëm pak repartu shtarak. Edhe, mrapa, dy. Tavolina, më mrapa, ishte zotrian fjallë. Kush ishte zotrian fjallë? Babi. Babi, po. E më sponsori general. Sponsori general. Ishte ishte kuna tonë të cigare në qizër. A ishte bërë të mundur të produkt. Një të firë dhe hopa në mrapa. A ishte po me, më më fërë në shumë. Angrej kokën, për moment, nuk e kapë kush ishte, dhe në që kemi mirësia, fare. Dhe ishte këtu. Herë në dytë. Përsa herë të pas ka kamur, jo, përsa herë në pare, jo, herë në pare, pash. Ishte pavet dje. Ishte pavet dje, pash, rritë asyt,
Ndonjëherë, sepse un kam shef lartësit, por ndonjëherë do të shoh subitë se. Po nga praktikë. Se ndonjëherë, pse kur ishim te lodrat, lodrat për vitrinë. Ata thashë se jam ida, kesh miku. Po nga terrorizmi ku shkafri. Un për vetë kam frikë nga lartësia. Po nga praktikë emocionale. Po ta. Sa fam se nga babai mua di kur e ke fjalën për praktikë emocionale. Çfarë nuk kupton? Do të dosh të praktikosh ti apo të praktikosh ti? Po të praktikosh mua apo të praktikosh unë? Po prita se si hash ato. Un kam frikë edhe karme. Karma. Ajo është më e bukur. Po val? Karma është më e bukur. Karma is a bitch. Çfarë thoni? Karma. Çfarë shkjo? Me këtë mund t'ju shpjegoj bora çfarë. Po njëra se ju edhe nuk e kuptoni që jeni në budizëm me gjitha gjërat që thoni, edhe pastaj i thoni ju çfarë budizmi. Po çfarë është karma? Po çfarë ka çfarë? Mos u thuaj se jeni në sa. Ora ti më na thua fjalë pista tani. Nuk e kuptoj. Do të shkoj. Ka shumë njerëz që përdorin terma si karma, drejtësi rinore, edhe pastaj thon një vizitar pas të vizitash. Okej, okay, pyetja ime është para se të shkojmë në vizitë. Si mund ta themi ndryshe pa që budist, fjalën karma? Carpe diem. Akmari, okej, do ta shpojmë akmari. Jo, jo. Parasysh që karma nuk ka lidhje me akmari. Karma është ajo që të vjen kështu pa e pritur ti, jo pa duke u akmarë dikush tjetër. Bën ti një veprim dhe nëse pastaj ta kthehet por në një formë tjetër. Njeriu mund ta kryer edhe duke bërë asgjë. Është bank jo monetare. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi pasi karma nuk kemi për ta shpjeguar, do kemi budist në këtë pjesë. Ikim tani. Mobiljet janë ato që e bëjnë shtëpinë vendin më të rëndësishëm të jetës tuaj. Mobiljet kontribuojnë për një jetë të rehatshme, për të ulur, për të ngrënë, për të vënë rrobat, për të fjetur, për të relaksuar. Mobileri Berti Kavaj ka mbi 35 vjet eksperiencë në krijimin dhe tregtimin e mobiljeve. Mbi 35 vjet që zbukuron shtëpinë tuaja. Mbi 35 vjet që e bën shtëpinë tuaj shtëpi. Ladies and gentlemen, u rikthyem këtu përsëri me Paskenat. Jemi në pjesën e 1-2-3-4 dhe Estini ka një temë interesante. Jemi Estini. Tema që unë kam sjellur është do doja të diem mendimin për cilin është shteti më i mirë në Europë për të jetuar, sipas mendimit tuaj. Shteti më i mirë në Europë, sipas mendimit tim është Norway. Do pa Shqipëria po? Norway. Në Shqipëri ato e më kështu që mund jetë më i mirë. Për mendimin tim është Norway, mundësisht ai Norway sipër, jo Norway poshtë, Norvegjia me pak fjalë. Pjesa veriore, ku është 6 muaj ditë, 6 muaj natë, nuk e di, më intrigon ajo jeta, më pëlqen shumë ajo lloj jete. I kemi asysh qosh mëngjes në ata hapshin tënë, gjysë në vetë e stëndet mungon se ta ka marrë ajo dita para 6 muajve.
E çore, s'da shikon vetëm një perëndim kështu. Nga do ti kthesh ty te ke portokall dhe si për e ke zez. Vetëm për ta shtyra. Nuk mos gaboj kështu ashtu, se ti ke qenë Norvegji. Kam qenë herë, ka qenë vetëm ditë. A pas ka qenë ditën këtu. Është bela e madhe. Po më kanë dhënë shumë. Nuk e di pse. Çore. Gjithashtu dhe ekonomikisht nuk është ashtu keq si si shtet. Në kohë që shteti dytë primirë në botë në ekonomisht. Nga Norvegjia është halat, që është shumë i bukur. Dhe është bjom. Ta fekse që është bjom, i gjatë. Ska rëndë zi gjatë zi? Ajë sa është njët e rjetë e lartë, ska rëndë zi gjatë zi? Ajë të me nërëm. Buat jetë... E, për që keni këto më bëjtë? Si pas TNA... Pritim. Dorot, e gali për të folur. E nea, kush është shteti më i mirë përveç Shqipërisë për të jetuar? Në Europë, sipas teje. Para përveç Shqipërisë, vetëm Shqipëria. Shqipëria tojmë, se Shqipëria është më e mira. Po ti është më e mira, nuk do të ndiqni dorë Shqipërinë. Është më e mira. Ona ra për pjesa vllaç. Okej, për të vënë rradha që të ketë Shqipëria më e mira, duhet ma thoni edhe pse. E unë më i bashkangjitem me din para folsit, për shkak të tim. Jo për bashkangjitem. Unë vetëm nga i njati pëse ta kjo këshu të etem, se do nga të kisha nërmendoj. Dhe ti atë kisha nërmendoj? Jo. Po ti uli? Shtetet. Norvegjin e kini të pasë të ndojnë. Jo, prit, para shtetet qarë. Të me që do një veri unë të pashë. Kallon, se e kini këtu. Po e se do të atë me jo? Norvegjia, përshka këtë dy arsyeve, ekonomik jeshtë shumë të darë. Dhe jo këtu. Dy arsyeve, ekonomik jeshtë shumë të darë. Pra, kjo është arsye për pra? Po, dhe geografikisht shumë lartë është. Për legun. Është më lartë. Dhe geografikisht. Edhe aurora boreale. Të dashurim vetë. Dashurim vetë. Aurora mund të shohësh dhe në poljeriu, ta tarti. Është aurora australis ajo. Pse australis ajo? Se e quhet jugore, australis do të thotë jugore, borealis do të thotë veriore. Australia quhet jugore. Po, australis. Kurse borealis është veriore. Se di atë. Po. Nga fjalla Boreo, që në Shqipën e lartë do më të veri. Boreo, o veriore, po ku jetë? Boreo. Po Boreo dhe? Si veriore? Aurora Boreales. Aurora Boreales. Janë dritat jeshile, dritat veriore. Ashtë një prezentu se. E ke përësur ki 6 muaj natë. Ki 6 muaj natë, jeshile, 6 muaj natë mund të shosë Aurora. Dhe se kjetë Aurora? Jo, së mundi shosh, zakonisht ato dalin në gusht, që është ditë shumicin e kohës. Po mirë pak më shiosh? Nuk është natë. Dhe në është, fillon betë pak natë atje nga ora 12 i natës dhe në orën 3 të natës apo këm 4, edhe diku atje natës mund të shikosh ato vizat. Pak më shion ato, se s'ke gjithë tjetër, që përshion. Po, nga se kërështë ato dole atje sa duesh. Ma përthyre, e në trikës më duke... Janë gripcat vogla cilat hynë. Nga pjesa e magnetikës në veri dhe në jugë, nga këtë këtë atje më thjeshtë, po. Dhe përtoj më thjeshtë. Ti, përveç në regjisë, ku do të jetë jetoje? E që se e zumë rabën dhe dytë parë, da në faljesh, po. Qa ti përma, te e genë të si në djetë? Po të jetë anglinje. Anglinje? Kjo po zjerë anglinje. Dhe pse? Përveç shpjave të barë. Do të jetë e spahnjër për kërështë, ja po. Anglinë e kishe kur ishte bretëresha gjatë. Për të që është mbretit, që në shumë, mbretin e bretëresha. Bretëresha e më pasë mirë kukësjanë. E shumë në isha dura për shumë, në isha për kukësjanë. Po mirë, kjo do t'i bëjë korëcarë, përse po, këndry shumë. Kushe? Qarëci, qajka, qajci drejtë, qajci patë, se këta i kam me numërë, si që kemi në episodet e pas këtë nani, të të kam drejtëri. Do ka nëmëra original, të një t'i nëmë. Jorgos, po, Jorgos, Jorgaci? Malaka. Jo, Malaka, jo. Pra, pëse do t'i to, pëse pas te Anglia është shteti më i mirë në Europë? Jo, veç asaj, që atje tërka? Përveç, do përqej shumë futbolista të Anglia. Kushtë me kushtë? Kushtë! Cili, cili, kushtë? Lajnë Stanley. Sterling. Sterling, ok. Me anglin luan, po nuk është angles. Po shko, pëse më, një këtë rata francesë, bra, po. Nuk më përqen nga jemi në bape, për shemë nuk më përqen. Sterling e një me imi. Sterling që jo, më përqen Sterling me imi tim. Sterling... Se ka parë, fare si vitjeri, përqen vetë nga emri. Po, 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 Sterling. Se ka imi nëjë, se kësh mbi imri.
E di se ka imi? Po, unë i letër me të përshat. Rahim Sterling. Po t'je isti? Përveç të shkruja. Që e ka tritoj vëndës. Vëndi në i mirë si pas të e. Për të jetuar. Si pas me është e bashkuarat Korçës. Në të cila për pjesë në vëllin? Arshtuja që të vipur në Korçës. Pa përshisht të jetosh në Korçë që ke benefitet se mu të shkosh direkt në Amerikë. Por pavarësisht sa se ta kuptosh pavarësisht sa shteti më i mirë vendimi tim është Shqipëria. Sepse pa trondorën. Dhe pse? Pse? Për ekonomi, për rregulla. Nuk i domosdoshmë është një vend i vogël që është shumë i si ta themi organizuar në gjithçka. Dhe më pëlqen. A do të pëlqen për shembull Alpet? A do të pëlqen në mënyra nga në gjë për imin që ka male të gjëra. Po sigurisht se këto dihen domosdoshmë çfarë ka zgjitur që Alpet i ka dhe brimin rrugët e këto tjera dhe që ka... Kësot ekonomisë, ekonomia nuk dihet, po ka të... Jo! Ashtë i vetë një agjesi së tim përzitë. Them që shumë organizuar dhe ka regula shumë të qarta, dhe më të në përpjesën e organizimit qytetit e gjëra tjera. Ashtë interesante, si shtetë në shumë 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 në edhe për kulturën dhe mentalitet e njerëzve. Për modën i dim markat e njohura me shitën në gjithë botën dhe janë më të lartat në gjithë botën. Për makinat, s'kem nevojë të flasim. Për futboll, s'kem nevojë të flasim. Le fare atë në makinat. Për në Itali, domethënë është vendi i parë që vizitoja po të kisha mundësi këtu në Europë. Tamë pedion. Pse makinat italiane dhe jo japoneze? Kur ti vdes për japonin. Jo, jo, po ti e vet. Me qenë se u kam momentin të motivuar. Janë gjëra ndryshme, japonezët janë më të fokusuar te siguria, te rehati, kurse italianët janë më luksoze dhe janë më të përqendruar te po makina zero. Se përgjithsisht makinat japoneze janë si ta themi më të frekuentuara se makinat italiane, për shembull. Ta themi Toyota është më frekuentuar se Fiat. Janë më të shtrenjtë. Po mirë. Fiat nuk është shtrenjtë. Ja. Po po flasim nga Lamborghini dhe Ferrari. Në Shqipëri kemi të përgjithë marat japoneze, 2-3 masë dashë gjithse. Jo, po flasim gjithë Evropën. Po flasim gjithë Evropën lindore, ndërsa Evropa perëndimore përgjithsisht për to franceze. Në Shqipëri tani kemi vetëm Benz. Në Shqipëri është pirë. Nuk është jo, mendoj se lidhet gjithë me faktin që japonia ka kulturë punë më të fortë në Itali, domethënë japoni punojnë më shumë se në Itali. Pra, shteti më i mirë vendos. Shtetet e Bashkuara të Korçës. USB, USK, më fal. Sa ka USB? Nuk e di çfarë është kjo. Por ne duhet të dorëmë origjinë, me 3 shtete. Në origjinë kemi dalë këtu në numrin tonë. Ta themon ekonomia. Shtetet më të mirë nga ekonomia, heq ato mikroshtetet që janë Monakoja, Andorra, San Marino, Liechtensteini edhe këto, Luksemburgun e quajnë se quajnë mikroshtet. Nga ekonomia janë në Europë, nga të ardhurat për frymë, janë Zvicra, Norvegjia, Islanda, Irlanda, Danimarka, si janë as Gjermania, as Franca. Nga shtetet më të lumtura që janë votuar edhe e kanë thënë ata vetë, je lumtur po kanë thënë ata, kështu që ne i besojmë. Janë Franca, Norvegjia, Islanda dhe Danimarka, kurse nga ato për të kaluar verën më të bukur janë Italia, Spanja, Portugalia edhe Greqia. Kështu që ashtu siç do e bëja unë, do jetoje 6 muaj në një nga këto shtetet e veriut, si për shembull Norvegjia, Islanda, Irlanda apo Danimarka apo Finlanda, një nga këto. Edhe 6 muajt e tjera në një nga këtë shtetet e jugut, si Spanja, Portugalia, Italia dhe Greqia. Por, një përri kam, a nuk futet në mikro shtetet Shqipëria? Jo. Mikro është. Mikro është një qka një fshatet të qytetet. Po që vinë këtu dhe bëjt një, pa themi shumë, një sondaj, dhe thonë që, a jeni klumbur dhe këtë, të shqiptarë thonë po pojnë klumbur e klumbur. Kushtë të mërë? Po, në gjithë është. Kudo një Ik mos na. Ti kish këtë. Shkojmë pak në publicitet. Të hapësh një biznes sot është e thjeshtë. Gjen iden, hap niptin, regjistrohesh në Albania, certifikata, kontrata, fiskalizimet, aty me licencime, dhimbje koke. Dua të them, ti hap biznesin për të marrë me atë biznes apo për të marrë me këto gjërat që sapo thash. Pse ti krijosh vetë stres? Lej ekspertat ta bëjnë këtë punë për ty. Tek Legal dhe Tax Advisor do të keni konsulencë ligjore, asistencë periodike, mentor për startupin tuaj, planifikim financiar, përpilim kontratash, përfaqësim gjyqësor e shumë shërbime të tjera. Unë zgjodha Legal and Tax Advisor për biznesin tim. Po ti.
Ladies and gentlemen, jemi këtu me pas kenal në episodin e 9 me pjesën e 5. Kemi këtu një temë interesante që do e prezantoj. Është pjesa e 50 në total. 50 pjesë? Jo, apo më. 47. Okej. E ka e neja pjesën? Këtë temë? Temë, një pjesën. Sa interesante është, nuk e kemi ide. Është ka të bëjë me kinematografi. Me Bollywood apo me Hollywood? Apo me këtë? Jo, jo. Qa ishte kino studio Shqipriere? Po, pa, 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 që filmi të bëjmë? Atere, qofë se do t'ishit regjizor. Okej. Okay. Ore, po t'ishe ti? Po t'ishe unë? Po. Vede ti? Pare, nuk mu të them. Po t'ishit regjizor. Po t'ishit regjizor. Se t'ishit regjizor. Po t'ishit regjizor. Qfar filmi do t'bëjmë? Kjo është pjotja, po përgjitje në bëjmë atje. Pjotja në bëjmë. Ta bëjmë tema. Kjo është tema. Film, po kisha regjistruar, mund jam, kam qef dhe jam të pjesë e komedis. Okay. Por komedin duha të ndërthur me diçka tjetër. Shëmbu ta bëj me... Mesati. Mund ta lidh me një horror, mund ta lidh me një romance, mund ta lidh me një anime. Si do lidh e komedin me horror? Po ka fisë, se s'pondale logaritë. Si. Të vre tjetër bëshatë të dorë. E felisni, haaa! A ishtë ajo bjesa ku vdesë, gjesë një atësi. Po prafë, nga horror. Tani, jo, si s'kejmë. Dhe lidhja dhe më thënë komedin me anime, kam shumë qërë. Po, të anime, me filmat animuar, jo anime nga këto... Anime ishtë, po. Filmat animuar, si shrejë, po përshëmë, da ishtë komedi. Me Ice Age, apo po të dihëmi. Po, ka të marë. Po, e një gjë. Shqip, same shit. Different day. Sorry. Po? Dhe mund të bëhet diçka për shumë me një personazh, një djalë, e marr si shembull, me emrin Qazim. Po vjen dhe emrin po shpan. Dhe ky domethënë që është në kërkim domethënë të një vajze. Dashurisë të jetës vet. Po. Interesante. Një vajze me emrin Shaban. Po që çdo femër i del Shaban. Çdo femër i del Shaban. Pa e në fund. Pa e në fund. A po? Ti është trazinor. Okej. Ja. Kaç ishte? Kaç. Do të jetë Shaban. Pritse po le marr telefonin nga Studio Ghibli, një sekondë. Po bëj një filmi. Ai sa fal. Do vraj. Jo, pritse kam një pyetje. Ai e jeti Shaban në fund? Po se jeti pra. Jo, mos t'i jep spoiler alert që të shoh filmin, mos se të vjen kinema për të shihur. Dërni se nuk paguam biletë pas ta rrekoni fundi. Po unë do jem një nga Shabanët atë jam bërë. Atëherë unë mendoj një film me një superhero shqiptar. Nuk kemi. Me Skender Bell. Ose më fal, një kukë. Ja, se është pekruaj Skender Bell. Është pekruaj. Mos e dhe për korçë më rejnë. Bëti superhero për korçë. Femi Skender Bell. Jam duke bërë Skender Bell Begins. E shkoda i ka marrë i dinë, që pas të gjithin superhero. Jo, për një superhero në korçë. Jo, po. Lalke pe korçë. Lalke pe korçë. Dhe ti ishte superhero dhe ti lufton të... Jo të urqit, po? Grek. Jorgo. File. File. Au. Arqimidin. Arqimidin. E, okej. Të lufton të greket, po të kishtë edhe një stem, të vetëm. Si të më shtemi nga koqa, ma. Po qënë si kamo me një kja? Jo, mos të bësh me pjesë... Kishte një kë? Dardët. Po bërë një Supermanin... Jo, do të bësh i Asterixi kë? Po pra... Ka një zetë o Asterixi. Asterixi. Po kito e Lalkerixi. Lalkerixi. Me një porcion magjik. Me fasulje. Jo. Me penani. Lakror. Bam, bam. Lakror. Arse kemi lakror. Lakror i këtu. Ajo së tema është një lakror, një tepsi lakror i dhe një dardë këtu. Po. Okej? Po jo, ne kemi mollë në bërë, që një dardë këtu. Ne kemi mollë në shëmë në bërë. Ne kemi qëtë e bosh gradi, pra të kushë. Një qepë dhe një lakror këtu. Po. Kjo është tema, emblema. Një stema, jo. Emblema. Ti luftohet të Filip. Po, i luftohet të Filip. Mos përmandim shtetësisë, si dhje si najmarë. Po. Luftohet të Filip. Edhe fut normal që këtu dhe fitimtar. Por. Dhe kur sa do ishte pavarë. Prit. Të kishte të bide në dashuri me një file e gotë. Po, fix. A kini e një në trojës... Montazët kunder Kapulete. Jo. Uuu, që da. Pa e qik dashuri s'ka. Pa e qik film pa dashuri s'ka. Do funda dhe detin.
Jo, po në fund të këtij ata jetuan shumë për gjithmonë dhe të dy shtetet u pajtuan. Në fund ai mësojnë asaj si të bëjnë petalikun. Po. Edhe ai vesh për dalë franchise në shtetin e saj. Ajo janë dashurime direkt të parë. Ne kështu la kërkoj. La kërkoj. Direkt me dy pesë si sa e thonë. Morada. Filmi im do përqendrohet te anti-heroi. Anti-heroi. Gjithë filmat duan nxjerrin vetëm bota dualiste, ka vetëm mirë dhe të keqe. Personazhi im kryesor do jetë mashkull, kurse personazhi kryesor femër do jetë shumë e pavarur, do jetë nga ato femra që më mirë vdesin se sa ta lejojnë jetën e saj të kontrollohet nga një mashkull. Argjëroi. Tendenca, do ketë tendenca shumë pavarura. Duhet vë patjetër një skenë që ka street poker. Strip poker. Këtë gocën kryesore mund ta quajmë e zën Diana, ajo do jetë shumë ndryshe nga gocat klasike të Instagramit që sheti, ajo do jetë një lloj bukurie shumë shumë ndryshe. Mund si të doja një personazh androgjen, mund si të doja një femër jo tërheqëse por shumë neutrale, si të tipit Anya Taylor-Joy, të tipit Claire Danes. Nuk do e përdori fare figurën e saj femërore në rol, do përdori vetëm esencën që ka roli brenda. Ata do të takohen, do me thënë, gjaja do të tregohet dhe do kapen nga shumë kënde dhe ne do mundohemi të kuptojmë pse anti-heroi është bërë i keq. Është shumë nëpër filma që ata mundohen ta demonizojnë personin dhe vetëm mundohen ta kuptojnë. Edhe duhet ndryshojë rryma e filmave në Barbie. Tanë bora ky është sezoni i parë apo sezoni i dytë? Të dy sezonet duket. Po të fikë një serial. Po ti pesti dashi se gjithë ato filma. Si përfundon? Apo do të alem këtyre të pagojnë biletë këtë sezon? Do përfundoj që vetë shikuesi në fund, domethënë do dalin ndryshuar ajo përvojë. Do përfundon. Sa ajo se kuptoj që nuk është aq e pavarur sa mendonte. Dhe është po aq e pavarur sa gjithë të tjerë po duhet. Do biletë të pagojnë. Dhe harmoni të përbashkët. Do të jetë një shoqë e varur sa shumë ta e femrave. Jepi Stella. Mund të dhe një film si shkanë që e mëgjës qëtarës për që e mëgjës qëtarës. Unë e me lidhër me jetin i bërë të afoj me ty. Gjizel, po si është gjizel i nga ty uja, jo nga. Ti të jesh i lidhër me mua për më trahton dhe bërë. Okej. Bërë me mua me trahton dhe nërë, po e në ujtë në kipje pasaj. Esha tipin. Okej. Dashka, dramë sociale. Sit me drama sociale. Dramë sociale. Po sa zjatë kërë shtë rjaja po film? Nuk e kanë qefë qiptarë, po mos e trama. Nërsa unë, nuk e zbulet se qfar filmi, o t'esh titull i filmi që unë do bëj. Jo e kam nërmën, po do t'a bëj së shpejt, do që e qinami. Shkojnë pak në publicitet e bimra. Keni hapur kompanijes, keni klient, kryoni content dhe nuk e shikon as njeri, syuecen pavarësisht se sa përpiqeni, kemi zgjidhje. Aventurat Marketing. Ne kryojmë për ju reklama që kanë impact të klienti, menagjojmë media tuaja sociale, kryojmë fushata marketingu, analizojmë e këshilojmë, ju lidhim me media si televizioni, radioja, shtypi dhe online. Bëjmë video, foto, audio, website. Çfarë do që i duhet kompanisë tuaj për të qenë një hap përpara? Na shkruaj, t'ju nxjerrim nga balta. Aventurat Marketing. Ladies and gentlemen, jemi këtu me paskenar me pjesën e 6, episodin 9. Kam unë një temë shumë interesante për këta. 96-54 pjesë. Këta temat këtu, 54, bërë, okej. 54 pjesë, jemi të temë, të pjesa 54, tema ina është. A besonit e magjezës? Po. Tek e tek, një nga një dhe pse? Po. Po. Se beson, ke parë shumë bujtë, ke parë shumë bujtë. Budalike, kam gjuar edhe nga gjyshja, nga gjyshërit, në dy akrat, do me thënë, të dalë, po thëmë, kërë më thosht e gjyshit, dole, tha, në tretë mëgjesit, tha, nga shpia, sepse ke parë shumë që kam të shpi Tiranësit e vjetër që e kam pas tualetin këtu e kombinat. Se Tiranës e ke gjyshit? Po. Tiranës për ponçarë, për që të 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 Dhe dhe Donaldi të është dhe, po? U me lo! Jo, së shperim Donaldi me kjo po të dhe ome, u do të prajme. Pri babaj, në të shë babaj, dori gjenë babaj, në bjemri babaj, normalisht. Por, gjyshi, kur kështë e dalë, se për kështë e kur kështë e dalë, për që kështë në toalet, se këtë di që i kështë në toalet e këtu e kinë, se shtash. Kështë e parë tre plaka,
Laborish, ce kërceshit? Ua! Ta dhe qa do! Ua! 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 E bërë djeli! Jo, në cilavë që bërë djeli! Gjyshi prishi ma gjitha tyre, sepse po kërceshi rrët një flakë. E prishi ma gjitha mëre? Dukë! Jo të bajet! Me ma gjitha bërë! Po dhe po kërceshi rrët një flakë të madhe, do me thëmë. Përcishën dhe t'i flaket dhe po t'i hindi qka. Plus t'o tjera që hindi dhe me thënë gjera budalishi që bëhem video që mi partë ndryshme dhe gjera. Pesu se ka, ka ndi qi. Pa përshin e stinë dhe shkopi ma gjithë, ma gjithë. Ja të regojë pa ndryshme gjyshi pa s'paj. I besuat për te për budalishi ju t'ari, që t'a gjyshi. Mor gjësë së. Bora. Existon se unë besu i Harry Potteri do ik në Hogwarts një dit, do të soj artë edhe ma gjithë. Si nuk e existon? Magjezë. Persona të cilët kanë një aftësi, domethënë, ta marrin bluzën. Fjala bie. Dhe një lloj magjie që ku ta diun, hash dy jam me dhon bash. Ja. Yshte. Nonsens, no. Si ti themi ne kanë levelë yshte. Yshte. Po do të marrësh gjithë se shqiptarë janë. Do yshte ose siç e thon ju të fryj në tajare. Po, a nuk beson fare në këto që mund të ekzistojë për shkak të njerëz? Nuk besoj pas në asnjë mënyrë që kjo është e mundur, kam dëgjuar shpesh do vetë të falxhoj janë pa fatin, do vetë të kjo tjetra. A nuk beson që ajo falxhoj është shumë shumë magji? Se si mund ta shoj fatin dikush tjetër? Pse nuk jesh kon ti fatin? Ti mund ta pyesësh në forma të ndryshme, por përgjigjja ime drejt prapë jo. Ekziston fati Bora apo e bëjmë? Unë mendoj që fati ekziston, nuk mendoj se keni asnjë kontroll. Unë jam me atë idenë. Pra çdo gjë është e parashkruar? Po. Kjo nuk beson zot, por është e parashkruar është pra. Po. Kjo është e bukur. Kjo është e bukur atje është budiste. Unë ndesë është fati është kërën të të kam që një kërën. Së është për, nuk është më budiste. Nuk është më budiste. Nuk është më budiste. Nuk është më budiste. Po ta marim si shëmbu. Ti beson në që thua të fati. Unë mendoj që fatin e bën ose e shkruan vetë. Për arsyen ja të marim një shëmbu ka. Shembulli që do marrë unë është pjesa me Julin, që po bëjmë me misionin. Po mos të i shkruaj unë Julit, po mos vjen këtu, nuk do vitë Julin merrte të shpirtit. E ke menduar shumë ai ti. Ti je shumë i fiksuar me kontrollin, kjo është gjitha. Ti do ta dish që ke ndonjë diçka. Ajo mos e kam dorë, gjithçka që do. Jam hiç dakord. Nuk jam hiç dakord. Do vazhdim këtu? Jo, mos e skeqaj. Po rrin shtëpi po pres. Po pra. Po pres. Po rrin shtëpi po pres. Po lutem çdo darkë bora ime që atje lart në qell. Ti lutem realizo ndrat e mia. Unë jam mirë dakord të bëhet, të rrish në shtëpi. Presësh fatin, ko. Mua më fal një faqe të pamas të di që s'kam asgjë në dorë, jam thjesht një grimc në univers dhe nuk kam asnjëri për të zhgënjur, kështu që po ta mendosh asgjë nuk do kujtoj një ditë. Mua kjo më jep lirinë ta jetoj jetën ashtu si dua unë, se nuk ke asnjë lloj pushteti në dorë. Kjo të jep një qetësi. Por mund të kesh, mund të kesh. Bora çka ke për mëngjes? Krizë eksistenciale? Përshëndetje. Është një meme që pash me këta eksistencialistë që kompanitë e duhanit pasi shpikën eksistencialistë. Nea, a beson ma gjithë zërës? Sigurisht. Jam single 30 vjetë, sigurisht që... Në ka në vajqizë, ka në cikë. Sa më bërë reklamë, vetë të zjani që është single. Të u gjeni një nëse. Pa problem ti është single. Problem është ti është single. Pra, edhe ti e Nea... Rije pret fati, nuk ka në pret fati. Nea, duke pritur në shpia ti është ullë dhe ka të në qëtë. Kërkoj që sot e rëtë bëjmë marketing të formë, kërkja thonë që jam single. U duha të them, a morë fati. Ka marrë në blues bukur për marketing. Po, marketer. Gjëtaj që më ka marrë në administrim biznesin marketing, po ka marrë në informatik, pa të njëlej. Do të them me në një qka, fati. Kini parasysh më zëzën malkimet e plakave? Pa, paka shumë për ata e kësha pëtja. Dhe i kuta jo bazosha të pëtja ime. Pa, të që të do po të zën? Po të zën, do të zën. Pra, ta të një shumë. Në teatër ti do martosh, Bora. Le ta të një shumë. Eksistojnë për shumë ca teorira, le ti qojnë konspiracioni, si që dhe diku janë të vërteta. Eksistojnë për shumë që ty djali single, ka patur dikë një jetë në vetë, diku, nga jetë dikush, ose kri ka duruar bluz në vetë, ka malkuar.
Jo, ajo ka marrë ka çuar atje dhe ti sot për sot këtu domun nuk e afrohet. Gjithë femrave dhe ato shojnë, nuk e shojnë mos si ç'e shojë unë për shembull ende normal. Ti çe bluzën? Imagino se kur t'ka dhurar breket të tëj. Po, mund e ke dhurar breket. Vici! Me që breket të nga. Kur e dhe nuk? Jo, s'ka bret! Tja, besë në më gjitë të zezën. Vesh në boxe me do. Ajo bën vetë, o lere! Në bën vetë. Jo, kur i mund në shumë. Shkuar bën mërë dhe natë, më lërik, ata shumë. Po, unë i kam sytë e shkruar. Mi ka shkruar e zotin, për... Mi ka shkruar e mami, me babi. Po, shiko, nuk e dje të daje, me gjithë zesë të syrën e kish? Jo, syrë i kish tjetër. Oke, të me gjithë zesë a rrugë së ratër, të syrë kish, po. Po, të pasur i kish? Sa interesante. Ti uri, hape sotë me gjithë zesë. Pas, taj kujtë rrësë. O, falë, sorry. Kam një në shoqja ime, beson të të këto, edhe se që vitë të ta gota me mujë poshë krabatit, për zonë, i vetë të këshu poshë krabatit. Jo, edhe rituale budiste. A, më nuk e di, orë, nuk e di. Orë, se shaka ka njërë që i besojnë shumë ato. Po e di, e të të që një marrin që rebelin e djegin në shpi e rini, adhrojnë përëndeshën e djelit, ka njërë të shumë. E bëjnë Juje edhe qërinjë. Unë pas një shoqe që urinon të dhe më thonë dhe rëvon, edhe quen të një grua. Kam qërë të cekja, të cekja. Hiq ma të batë slojë. Hiq ma të batë slojë. Si dhe shë, si, një minut, për njëmë është si dhe, o njëri i mirë që lakë. Për njëmë ishte për juni, no Julia, beson të me gjithës. Pjetë Borën. Borën e di shumë mirë për gjithë time. Sigur, nëmë se në borë. Pasojat e krizës ekonomike në Qipro. Ekonomike në Qipro apo existenciale në Qipro? Në vene Japoni. Erdhën pasi njeriu i pa zhvilluar në pjesën e ti praktike dhe duke mos patur përgjigje për shumë gjëranie, vendosi që ta mirte në dorën e ti shpjegimin e çdo gjëje që ndodhte dhe ti jepte një lloj shpjegimi me aq informacion sa kishte. Pra, ne para 2000 vjetësh, kur nuk e dinim që re me të njëjtën kështu pjesë elektrike me njëra tjetër kur takoheshin lëshonin një shkëndijë elektrike. Po, një lloj elektriciteti që është rrufeja. Sot, atëherë ne vendosëm që thoshim që në majtë olimpik ekzistojnë 12 zotët edhe janë atje. Në momentin tani që disa njerëz hipën me këmbë në majtë olimpik dhe nuk gjetën asgjë atje, ata u dëshpëruan. Jo, kanë ikur. Por çfarë bën? Thanë nga kjo olimpik është vizë drejt kështu. Atëherë pjesën e lartë të olimpit ajo ka ikur në qiell edhe 12 zotët nuk janë fikse olimpik që thoshin këta, po janë më lart akoma sepse kanë ikur në qiell. Po, normal. Kështu supozon. Është shumë interesante, është një gjë që quhet efekti Pygmalion, mos gabojem, që është nga miti ky mundua gjatë me krijuar njeriu në parë me balë dhe i dha formën çdo të vetë dhe psikologjikisht në faktin që ne duam të bëjmë njerëzit ashtu si na kënaqin neve. Që lidhet shumë mitologjia me gjërat psikologjike që përjetonin njerëzit në atë kohë. Për shembull, ata kishin nevojë për një Zeus lart që të shpjegonte pse bieshin, kishin nevojë për, nuk e di, për figurën e Prometeu, se nuk mund ta zbulonin si u shpi zjarri. Okay. Lidhet me atë situatë. Sot çfarë kanë nevojë? Si ka mundësi që ndodhi kjo? Sot për çfarë kanë nevojë? Sot njerëzit kanë nevojë të lexojnë më shumë. Kanë nevojë të lexojnë më shumë, dhe me këtë e mbyllim emisionin për sot. Nuk e gjej. A ekziston magjezë apo nuk ekziston magjezë? Ishim këtu me Esnidin. Venea, me yllin ton Stelinën. Dhe herën tjetër dhe me një pik në univers e quajtur Bora. Dhe me yllin që ka. Dhe me yllin që... A, ma të kërë një vlasë! Dhe me yllin që...